Prokurore, ju faleminderit i nderuar gjykatës. Për sa i përket hetimeve, disa masa apo hapa hetimore janë vazhdime sipër dhe një numër i këtyre hapave mund të kryhen vetëm kur çështja bëhet publike. Një shembull i tillë është për shembull kontrollimi që u bë gjatë arrestimit të akuzuarve, një pjesë e materialeve që u morën gjatë këtij kontrollimi dhe ndoshta do duhen hapa tjera hetimore në lidhje me atë material. Prokuroria përpiqet që procesi i nxjerrjes materialit kryhet në një mënyrë që nuk e paraqykon mbrojtjet. Ne kemi caktuar një orar për përmbushjen e këtyre objektivave dhe do të informojmë gjykatën dhe palët në mënyrën e duhur. Për sa i përket mundësisë ekipeve mbrojtje që të fillojnë me hetimet e tyre, brenda 3 javëve që vijnë, atyre do t'ju dorëzohet një vëllim i konsiderueshëm i materialeve që përfshin materialet, mbështeset, akt akuzës dhe mbi 1000 materiale potencialisht shfaqësuese. Të gjitha këto nxjerrje materialesh do të diskutohen me mohosi më vonë. Për më tepër, vet akt akuza përmban pretendime detajuara lidhur me akuzat në këtë moment dhe duke u nisur nga shkalla e hollësive për sa i përket akt akuza në akt akuz duhet të bëhen edhe disa redaktime. Dua t'ju konfirmoj se synojmë që të ndjekim urdhrin e juaj për masa mbrojtëse. Në pika shkrutra, mbrojtja ka informacion të bolshëm për të filluar hetimet me njëherë. Ne ju kemi bërë të ditur afatin e nxjerrjeve të materialeve, për më tepër, realiteti është se nga informacioni që ka tani mbrojtja është e njoftuar me çështjen, çështja nuk është një befasi për mbrojtjen, dhe për mënyrën se si do të paraqesin mbrojtjen e tyre ekipet e ndryshme të mbrojtjes. Për mendimin e ZPS-s nuk ka asnjë arsye sepse kjo çështje mos fill gjykimi kësaj çështje mos mund të fillojë në verën e vitit 2021. Gjykatësi, faleminderit zonja prokurore, tani i drejtohem ekipet mbrojtjes, do të